Prokuroria shtetit e ka konfirmuar për mesin deklaratës zyrtare se deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Azem Syla, është në krye të grupit kriminal ndaj të cilit u zhvillua aksioni sot. Dhe deputetin e PDK-s Azem Syla si udhëheqës të këtij grupi. Prokuroria thot se Azem Syla, që para dy ditëve shëtiste me Kadri Veselin e Isa Mustafën, kryeson grupin më të madh kriminal në vend, po fshihet nga drejtësia. Prokuroria e ka konsideruar këtë grup të madh të organizuar kriminal që ka qenë aktiv nga viti 2006 deri më tash, dhe deputetin e PDK-s Azem Syla si udhëheqës të këtij grupi. Është fundi i prillit 2016. Edicionet e lajmeve të mbrëmjes do të raportonin me pompozitet për një operacion të madh të Ulixit. Mbi 50 të arrestuar e në kërkim, dhe mbi 40 vende të bastisura. Reagimet do të ishin prej të gjitha palëve. Të nderuar përfaqësues të mediave, edhe presidenti Hashim Thaçi do ta përshëndeste këtë operacion. E tu bën të thirje të kërkuarve të dorzuoshin tek organet të drejtësisë, animse lideri i këtij grupi që atë ditë raportoi të ishte një deputet i PDK-s, Azem Syla. Gjashtë vite më vonë nga ai aksion, çfarë ka mbetur nga ky rast? Në këtë rast, që është ndarë në dy pjesë, janë radhitur në akuzë Azem Syla, Shaban Syla, Shpresim Uka, Fahreddin Gashi, Ramadan Uka, Arton Vila, Avdyraman Brajshori, Lubisha Vujovic, Gazmend Gashi, Sabedin Hajiu, Nyrtene Brajshori, Sami Macedonci, Ndue Palushi, Ramadan Mavraj, Avni Majuni, Elhame Uka, Lumnie Sopjani, Nuhi Uka, Shipe Majuni, Ilaz Syla, Mustaf Haliti, Hajrola Berisha, Nexarie Hoti, Mehmet Prishtina, Dugagjene Mërlahu, Reshad Fetahu, Gani Ademi, Avni Majuni, Shqipe Majuni, Bejtush Zhugoli, Dalib Brahimi, Jeton Govori, Gjabir Kajtazi, Isak Ademi, Albion Mulaku, Lirim Zeka, Agim Jerlia, Gëzim Rama, Basri Beka, Enver Bajrami, Gani Ferizi, Femi Ferizi, Bislim Bajrami, Bajram Gashani dhe Shaib Krasniqi.